Përshëndetje miq. Mirë se u takuam në të mësim të ri, siç edhe e shihni. Mësimi i sotëm i dedikohet zgjidhjes së testeve informatike për klasën e 10 gjimnaz. Pra, zgjidhja e këtyre testeve bazohet, këto teste bazohen në kurrikulën e gjimnazit për klasën e 10. Por këto teste kanë gjithashtu një interes të madh dhe u intereson shumë edhe nxënësve të klasave të tjera, të klasave të 11-ta, por edhe atyre që duhet të ndjekin në klasa 12 informatikën, pra lëndën etik, në klasa 12 të ndjekim në vazhdimësi këtë lëndë. Atëherë, le të vazhdojmë në zgjidhjen e testit pa humbur kohë. Testi është i ndërtuar, kryesisht është i hartuar në një mënyrë të tillë ku bazohet në pyetjet tre llojet e pyetjeve, pyetje me zhvillim të shkurtër, pra si për shembull plotësim fjalie, pyetje me alternativa, pyetje ushtrime, pra të treja këto janë të koordinuara. Le të vazhdojmë të zgjidhim testin pa humbur kohë. Pyetja e parë është një plotësim fjalie. Plotësoni fjalin World Wide Web www. Çfarë është? Atëherë plotësojmë të fjali. Atëherë do themi që World Wide Web është pjesë e internetit dhe një nga shërbimet më popullore në internet të tij. Pra, është duhet theksuar se www nuk është interneti vet, ai është thjesht një nga shërbimet më popullore të tij. Mund ta zgjeroni më akoma edhe më shumë pyetje. Në vetvete, pra, shkurt i themi web. Interneti nëpërmjet webit, pra ai nëpërmjet fletuesve të ndryshme, nëpërmjet fletuesve të ndryshëm pra në përmjet fletuesve të ndryshëm si për shembull mund të përmendim këtu si për shembull Google si për shembull Google Internet Explorer Internet Explorer Mozilla Firefox Opera, Opera, Safari, Google Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Safari, e tjerë, mundoson hyrje në dokumentet ndryshme, hyrje në dokumentet e ndryshme që përmbajnë informacion multimedial
informacion multimedial, si për shembull në informacion multimedial ne kemi informacion të tipit tekst, informacion tekst, presje, grafik, imazhe, imazhe foto, pra foto, audio, video, aplete, flash, etj. Etj. Pra animacione fleshi, mund themi animacione, animacione fleshi, presje, mund të përmendim Java apletet, Java applets, applets e tjerë. Pra World Wide Web është pjesë e internetit. Që ka bërë dy herë është, po, është pjesë e internetit dhe një nga shërbimet më popullore të tij. Ai nëpërmjet fletore të ndryshëm si për shembull Google, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Safari etj. Mund të son hyrë në dokumente të ndryshme që përmbajnë informacion multimedial, që përmbajnë informacion multimedial, si tekst, grafik, imazhe, foto, audio, video, animacione fleshi, Java plet etj. Etj. Ne mund ta zgjeronim akoma dhe më shumë pyetje, pyetja quhet e ezaruar me kaq, dy fjali, por mund ta zgjojë akoma më shumë. Ne mund të thuaj ndryshe që webi ose shërbimi www ka një sistem të tërë servrash, jo të gjithë servrat e internetit, por një sistem të tërë servrash që mundësojnë pikërisht shërbime të ndryshme në kompjuter të lidhur në mbar botën. Pyetja e parë, iku vazhdim të pyetja e dytë, cili nga opsionet më poshtë nuk tregon një gjuhë programimi, kodimi për web? Atëherë, Java, JavaScript, HTML apo CSS. Nga një urit dhe nga literatura që kemi marrë, HTML, CSS dhe JavaScript janë të tre gjuhë kodimi dhe programimi bazë që një programues dhe një zhvilluesi faqe web duhet të di patjetër. Atëherë, Java është opsioni vetëm që është një gjuhë ndryshme nga JavaScript. Java është një gjuhë e dedikuar kryesisht për aplikacione. Megjithatë, ajo mund të përdoret edhe për të ndërtuar ato që quhen Java applets në web. Pra mund të ndërfutet, themi ne, mund të përdoret edhe në web, por nuk është një gjuhë e dedikuar për webin. Atëherë ky është opsioni i sakt, format. Kalojmë te pyetja e tretë, çfarë kuptoni me termat server client? I sqarojmë shkurt. Çfarë është serveri? Këto janë koncepte bazë që do t'i di një nxënës, një person i cili studion pikërisht tematikën programimin në web. E gjithë ky test bazohet kryesisht në dy tematikat kryesore, programimin në web dhe programimin dhe algoritmika. Pra gjithë testi bazohet tek pjesa e dytë, tek periudha e dytë e kurrikulës së gjimnazit 10. Domethënë, pasi këtu përmban edhe një urit më kryesore për sa i përket programimit në web, tematikave programimi në web dhe programimi dhe algoritmika. Atëherë, kalojmë çik më poshtë. Po. Me çfarë kuptoni me termat server? Fillim do shpjegojmë pikërisht termin që kanë të bëjë me serverin. Çka kuptojmë neve me server? Ç'është serveri? Serveri është një superkompjuter, mund të thoshim kështu.
serveri është një superkompjuter i cili merr përsipër të shërbejë një numër të madh klientësh themi ose një numër të madh kompjuterësh të cilët janë të lidhur me njëri tjetrin. Pra, presje i cili merr përsipër të shërbejë i cili merr përsipër të shërbej një numri të madh, një numri shumë të madh kompjutera të cilat janë lidhur me njëri tjetrin. Lidhur me njëri tjetrin. Pra, janë të lidhur me njëri tjetrin, janë të lidhur në internet. Ky është kuptimi i serverit. Kalojmë tani tek kuptimi i dytë, pra i klientit. Po klientët çfarë janë? Atëherë bëjmë dhe një formatim në shkrimit që do në jafi pikërish zgjidhje, që të rëgon pikërish zgjidhje, gjdo përdërues gjdo përdërues interneti që ka një pajisje digitale digitale dhe me pajisje digitale si për shembull kompjuter PC, si për shembull një PC, një laptop, presje tablet e tjerë, më thoshim, ose telefon celular, arruam celularët, e tjerë, mund të shërbej shumë mirë si një kompjuter klient, ose është një klient. Është një klient. Ky është kuptimi i serverit dhe klientit. Kjo pyetje është e zaruar, pra kërkohet një sqarim tepër i shkurtër. Kalojmë te pyetja 4. Kalojmë te pyetja e katërt. Tregoni se cilët prej formateve më poshtë nuk janë formate skedarësh webi. Atëherë, HTML, HTML është një skedar, është një format webi. Faqet e internetit, sidomos ato statike, kanë shtrirje .html. .cpp nuk është format interneti. Ai nuk kaset në asnjë skedar i cili të ruhet, një skedar interneti që të ruhet në këtë format. Kryesisht .cpp është format, më falni. CPP tregon pikërisht format të një skedari në të punuar në gjuhën e programimit C++. Pra në këtë rast ky nuk është një format interneti dhe e zgjedhim. Celular, po. Pra edhe një herë. Jesë, është pikëse të gjithë skedarët, pikëse janë skedar të jashtëm që mund të zbatohen në faqet tona,
në formatin .js, pra janë shkedar që i përkasin, janë kryuar me gjuhën e programimit JavaScript. .js është akronimi JavaScript dhe është format pikërisht, janë shkedarët në formatin .js janë shkedar webi. .css gjithashtu është një shkedar webi, është një format webi, për faktin e thjesht, sepse të gjithë shkedarët në formatin .css janë shkedar që na shërben për stilim të jashtëm. Cascading style sheet dhe ne mund të krijojmë skedar të jashtëm .css dhe mund të zbatojmë për formatimin e faqeve, stilimin e këtyre faqeve web nëpërmjet këtyre skedarëve të jashtëm. Pra, është format webi. .x nuk është format webi, e dimë të gjithë që .x ose .docx tregon pikërisht është format dokumenti në Word. E zgjedhim edhe këtë. Siç e shohim, pra .cpp dhe .docx nuk janë formate webi. Pyetja e 5 tregon e dy platforma komerciale ku zbatohet parimi what you see is what you get. Pra, ajo çfarë ne shohim, ashtu që marrim si përfundim. Dhe siç e dim, dy platforma që kanë mësuar dhe që kanë mësuar nxënësit në klasën e 10, që janë më të përdorshme, janë Dreamweaver dhe dyta është Frontpage. Këto dy janë dy platformat kryesisht. I formatojmë dhe këto në formatin e dur. Pra. Dhe pyetja e 5 mjaftë thjesht. Pyetja 4 dhe 5 janë pyetjet e cilat janë mjaft të thjeshta, nuk harxojnë kohë, më shumë se 20 sekonda, 10 sekonda dhe 20 sekonda nuk harxojnë kohë për të bërë, për të plotësuar. Kalojmë tani në ushtrime. Kemi një ushtrim 6. Atëherë, pyetja 6, i cili është një ushtrim, jepet kodi bor i morë një faqe interneti, dhe po thamë faqe interneti kryesisht, sidomos faqet statike janë me shtrirjen .html, ne themi dokumenti .html. Këtu kemi kodin burimor të një dokumenti .html. Dhe në këtë faqe interneti si më poshtë kemi këtë pika për plotësuar. Pika A ploton një vendet bosh në dokumentin .html të dhënë. Çdo vend bosh duhet plotësuar. E marim radhë, këtu në head section, që përfaqëson kokën i dokumentit HTML, një pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme e dokumentit HTML, ne mund të vendosim titullin e faqes, mund të vendosim ato që quhen stilet e brendshme, mund të vendosim linke për lloj shkrimi të ndryshme, për shembull nga Google, mund të vendosim programe JavaScript, pra skripte që i themi, e kështu me radhë, kode JavaScript, bloqe kode JavaScript, pra është një element shumë rëndësishëm. Tani, çdo element kryesisht në HTML përshkruhet nëpërmjet tagëve çift, tagëve hapës dhe mbyllës. Ktu kemi përmbajtjen e elementit, faqe integruar me HTML CSS. Kemi tag hapës title, e cila do të shoqëruar me tag hapës mbyllës. Ky është titulli i faqes web dhe i cili ky titull tregon pikërisht titullin e faqes dhe shfaqet pikërisht në tabin hapës, ku ne hapim një faqe netin, në tabin në krye fare na tregohet pikërisht titulli i një faqe. Atëherë këtu kemi do shkruajmë title hapës, title mbyllës. Title mbyllës. Kemi një vend tjetër bosh me vija ku këtu posh këti elementi ne shojmë që kemi ato që quen selektor ose përzgjedhës të elementve në përmjet këta selektor këtu kemi mjaft stile pra mjaft stile të zbatuar për një selektor të caktuar dhe nëpërmjet këtyre selektorëve ne arrim të stilojmë, të formatojmë elemente ndryshme të faqes web. Atëherë shohim që të gjitha selektorë janë në head section, në kokën e dokumentit HTML dhe meqense janë në kokën e dokumentit HTML, patjetër ato do bëjnë pjesë në stilet e brendshme. Dhe këtu në vendin bosh, meqense kemi një stilim të brendshëm, gjithnjë stilet e brendshme vendosën nëmjet tagëve çift style hapës dhe style mbyllës në head section, nëmjet head hapës dhe head mbyllës. Atëherë këtu do themi style. Këtu do themi style. Selektori i parë ose përgjithësi i parë i cili është një selektor element, ka këto stile,
Dhe në këtë vendim bosh, këtu kemi një madhësi 3m. Kjo madhësi 3m është një madhësi relative, por këtu kemi dy fjalë për të veçoria, këtu kemi një veçori ku atributi përbet nga dy fjalë. Fond e para vi dhe fjalë e dytë është bosh. Meqense kemi madhësi e shprehur kjo me m, një madhësi relative, me kjo do jetë madhësi shkrimi, pra font size. Font size. Font size. E formatojmë dhe këtë. Kalojmë bosh ku kemi vend e bosh. Kryesisht këto janë të plotësuara. Të gjitha këto këtu na tregojnë neve janë selektor të tipeve të ndryshëm. Për shembull, do t'i përmendim te pika D, që është dhe pyetja që ka vlerësuar më shumë pikë. Këto selektor janë të tipeve të ndryshëm, kemi selektorët element ose të thjesht kemi selektorët pseudoklasa që përfaqësojnë gjendjet e linkeve në formatim. A2.link, A2.vizet, A2.over janë pseudoklasa që përfaqësojnë gjendjet e linkeve në stilim. IMG gjithashtu është një selektor elementi thjesht. .div image, kjo është një selektor. Kjo është një selektor klas. Kjo përfaqëson selektorin klas. Secili nga këta lloj selektorësh zbatohet në element të caktuar dhe i formatohet në stilojnë sipas stileve që ne kemi përcaktuar në stilimin e brendshëm. Kalojmë poshtë. Style hapës. Këtu kemi style mbyllës dhe poshtë style mbyllës kemi përsëri një vend boshë. Stilet e brendshme vendosen në head section, themi ne, ndërmjet style hapës dhe style ndërmjet style hapës dhe style mbyllës. Head section përcaktohet ndërmjet head hapës dhe head mbyllës. Ne kemi një element strukturor, elementi head është një element strukturor i faqes, atëherë head hapë do shoqërohet pikërisht me head mbyllës. Këtu do kemi head mbyllës. Body, kemi një element tjetër strukturor, gjithçka realizohet pastaj vendosen në trupin e faqes, body është një element strukturor dhe në tagun e hapës kemi një vend bosh ku kemi shenjë barazimi dhe në mjetojnë të veqis, qift është vendosur pikërisht një veti, një veçori, pra kemi përdor një stilim, një stil. Atëherë kjo lloj sintakse më njëherë të shpije në mend që këtu kemi të bëjmë me një stilim inline në rresht. Atëherë në vijën bosh do përdor pikërisht style. Style. Gjithashtu, këtu kemi një element, këtu kemi një tag mbyllës së një dhe përmbajtja e elementit ku tagu hapës është bosh. Atëherë, h1 tag mbyllës, tagu hapës do jetë h1. Pra logjika e shesie, çdo element përshkruhet nëpërmjet tageve çift kryesisht. Ka edhe tagë tjetër, por nëpërmjet tageve çift. Meqense këtu kemi tagun mbyllës, tagu hapës do të jetë njëjtë identik me të, vetëm se nuk do ketë slashin. Pra kjo është, ky është tagu mbyllës, ky është tagu hapës. Dhe këtu kemi gjithashtu një element strukturor, që është elementi div, ku div image në këtë rast është emërtim, emërtim i një selektori. Cili selektor është ky? Po të shkojmë më sipër. Tu kemi pik div image. Pik div image, ky është selektori klas. Atëherë, pik div image, selektori klas ka shenjën pik në stilimin e brendshëm, ndërsa kur neve atë selektor e zbatojmë të element faktuar, a i do ketë thjesht emrin klas. Pra këtu do kemi selektorin klas. Div hapës është i pashoqëruar me div mbyllës, i cili është një element strukturor. Këtu do kemi div mbyllës. Div mbyllës, home, e formatojmë. E një të gjë, këtu tani kemi një stilet të ndryshme, të vendosa në mjetë thonjëzave qift. Atëherë, përsëri, mungon
fjala style. Mungon fjala style. Këtu tek një atribut, pra një stil, ne kemi dy fjalë boshet nga ato me një vin mes dhe kemi center vlerën, vlerën e kësaj veçorie. Me qënë se vlerën e veçorie që center, me qënë se vlerën e veçorie që center, atëherë dhe veçoria atributi përbëhet nga dy fjalë ndara me një vin mes, këtë rëgon pozicionim dhe këtu do kemi text align. Text align. Po gjithashtu elementi div hapës i cili në këtë është zbatuar një lloj stilimi, ky shohim që është përsëri pashoqëruar me etiketën mbyllëse. Atëherë, etiketa hapës div është e pashoqëruar, do të kemi përsëri një div sipër HTML-s mbyllëse që tregon mbyllje në dokumentet HTML, kemi një vend bosh që tregon që body nuk është mbyllur. Body hapës sipër e tagu hapës i elementit strukturuar body është i pambyllur me body poshtë. Body. Dhe këtu kemi plotësuar gjithë këto vendet bosh, që nuk është në një vëshirësi e madhe për këtë. Kalojmë tani tek pika B, pa humbur kohë. Tregoni elementet ku zbatuar metoda e stilimit në rresht. Inline. Elementet ku zbatuar metoda e stilimit në rresht, i fshi këto. Atëherë, këtë element ku zbatuar metoda e stilimit në rresht, shoh elementet të gjithë. Ne pam, pam këtu që elementi div strukturor, këtu kemi një stilim në rresht, inline, elementi body, pra që strukturor, edhe këtu kemi një element, një stilim në rresht. Gjithashtu, pra këto janë kryesisht dy elementet ku është zbatuar metoda e stilimit në rresht, pra body dhe elementi strukturor div në rreshtin e 53. Atëherë të programit. Atëherë ne mund të themi këtu që elementët elementët strukturor div dhe body. Div dhe body. Këta janë dy element ku zbatohen pikërisht ku zbatohen ato stilimet në rresht inline. Besoj se është e qartë, sa më shkurt kuptohet që përgjigja është e saktë. Kalojmë tek pika C. Pika C tregon elementet që janë stiluar metodën e brendshme, internal style sheet. Kjo është një pyetje e çik që do ka më shumë punë sepse të gjithë mund të ngatrohen. Në këtë rast, për të parë stilimin e elementit të brendshëm, do shikoj një herë selektorët, gjithashtu do shikoj edhe një herë, pra do shikoj në head section, në kokën e dokumentit të mëlen, do shikoj edhe në body. Se në body do shikoj të gjithë elementet ku mund të jenë zbatuar klasa apo ID të ndryshme, që janë dhe këta selektorët të veçantë. Atëherë, shojmë që kush janë këta element, këta unë do them këtu një, mund të shkruaj a këtu një, mund të thosh a këtu përsa i përket linket që janë me metodën internal style sheet. Shofim që të gjitha linket janë të stiluara me metodë të brendshme, sepse këtu kemi pseudo klasa, të cilat tregojnë gjendjet e linkeve dhe këto pseudo klasa kanë një stilim të caktuar. Atëherë unë do thoshja këtu një
linket dhe në rastin ton po të shikoj në body ne kemi pikërish linket pra ahref një lidhje linket për YouTube dhe linket altinifoteq.com këto dy linket të dyja linket lidhje me YouTube ne mund të shenë linket për YouTube dhe platformën altinifoteq.com dhe platformën e dyta kush jam stiluar me metodë të brendshme internal style sheet shohim gjithashtu që elementi H1 që është një titull kryesor elementi H1 sepse H1 ishi është përzgjedhur është stiluar pikërisht nëpërmjet selektorit element H1 atëherë H1 ne mund të thoshim kështu titulli kryesor H1 titulli kryesor H1 sepse titulli kryesor H1 mund ta bëja edhe me tagë kjo do ishte më sakt për të reguar që e ke të qartë si shprehet një element në HTML sepse mbi të është zbatuar sepse mbi të është zbatuar titulli kryesor 1 sepse mbi të është zbatuar selektori element gjithashtu ne mund të thoshim të shikonim njërë mirë të gjithë elementet në body dhe mund të përcaktonim se cilit dhe të ishi stiluar në mënyrë të brendshme një element tjetër po shtoj dhe këtu 3 3 elementi div elementi div ku është zbatuar elementi div ku është zbatuar klasa me emrin kur zbatuar klasa me emrin div class pra kur zbatuar selektori class më sakt do thoshim kështu selektori class me emrin div class ose mund të bëja selektori klas barazi me div klas fal shikojmë dhe njërë body në body në cilin element div pra div po me emrin div imash jo div class me emrin div imash është e qartë pra kemi zgjidhur dhe pikën e tretë dhe ma thënë dhe pikën e tretë cë të pyetjes 6 kalojmë tani tek pyetja 7 ku këtu mund të përmendim shkurt
tregoni llojin e selektorëve dhe elementet që përfaqësohen ose tek të cilët janë zbatuar ata. Lloji i selektorëve të ndryshëm ne do kemi 1 selektorët elementet të treguan pak më sipër, kështu që nëse nuk do të ishin treguar më sipër, mund ta bënim selektorët element selektorët element që janë H1 IMG selektorët element kryesisht që janë H1 dhe IMG H1 dhe IMG të selektuar të element, të element strukturor me div, ku është zbatuar selektori klas, këtu të linket për YouTube, në platforma të info.com, titulli kryesor H1, 28 zbatuar selektori element, duhet të theksuar që dhe imazhet. Edhe imazhet, elementi div, ku është zbatuar selektori klas, këtu presje imazhet. Imazhet. Duhet të shtuar diçka tek treta sepse kemi edhe selektorin e thjesht IMG. Atëherë tregoni llojin e selektorëve dhe elementet që përfaqësojnë ose të cilët janë zbatuar, selektorët element H1 dhe IMG. E dy, pseudoklasat. Pseudoklasat që përcaktojnë gjendjet e linkeve. E linkeve dhe e treta shohim gjithashtu llojin e tretë selektorëve një lloj i tretë selektorëve ne tham selektori klas me emrin div.imazh selektori klas me emrin div.imazh me emrin div imazh. Div imazh. Këta janë kryesisht tre selektorët element H1 dhe IMG, pseudoklasat që përcaktojnë pikërisht gjendjet e linkeve dhe selektori klas me emrin div imazh. Ne mund ta zgjasim akoma dhe më shumë pyetje, por për arsye kohe kalojmë në pyetjet e tjera. Ne mund të përcaktonim dhe elementet me radhë, megjithëse janë përcaktuar këtu më sipër. Kush janë të elementë selektorët H1 dhe IMG zbatojnë pikërisht në elementet respektiv, nga vetë fjala selektor element, ne të shikojmë të gjithë, ja, në rastin ton, imazhi, me këto atribute stilimi, gjithashtu do të shtojnë edhe stilet e përcaktuar në stilimin e brendshëm, IMG. Mënyra e përshkrimit të këtij imazhi, bordës, kornizimi, hapësira boshe midis kornizës edhe përmbajtjes, e kështu me radhë, gjerësia, hapësira automatike boshe rreth e qark elementit, margin pra, e kështu me radhë. Besoj se kjo pyetje është e zgjuar. Tani mund të kalonim pikërisht në pyetjen pasardhëse. Elementet që përfaqësojnë ata ose të cilët janë zbatuar ata është treguar pikërisht më sipër, në pikën C. Në pikën C ne mund të shkonim përsëri në mënyrë pak më të zgjeruar ato gjëra që kemi thënë më sipër, do shikonim element për katës ku zbatojnë selektorët respektiv. Mirë. Kalojmë te pyetja 7, jepet dokumentet HTML si më poshtë. Plotoni vendet bosh me vija për target në dokumentin HTML të dhënë. Atëherë, është një gjë më sipër, vetëm se këtu është mjaft më e lehtë puna për sa i përket në volum, pra nuk kemi volum për sa i përket tagëve. Këtu kemi një selektor ID, sepse është vendosur ndërmjet style hapës, dhe këtu do kemi style mbyllës.
ushtrimi do ishe në këtë dokument, pika e parë, do plotohen vendet bosh me vija për tagën në dokumentet të mëletave, style hapës, style mbyllës. Head hapës, head mbyllës, midi style hapës dhe style mbyllës, tu do kemi tagun mbyllës të krejt dokumentet e të mële, sepse pas kësa etikete, do vi body dhe body do vi gjithë një në head. Head dhe body janë ty element strukturore më të rëndësishëm të dokumentet e të mële. Tu do kemi head mbyllës. Head mbyllës. Kalojmë më poshtë. Në këtë dokument, në body, kemi të insertuar elementë ndryshëm, por këtu do kemi butona, elementë tjerë dhe bloqe të ndryshme JavaScript. Kryesisht ky shtrim bazohet në programimin në web, atë me qënë se këtu kemi një dysh dhe një vitë ndërprerë, kemi përmbajtjen e një elementi tipi tekst dhe përsëri një etiketë mbyllëse. Atëherë, ky mund të jetë një titull kryesor, vetëm titulli që shprehet nga H1 deri në H6. H2 do jetë tu, ndërsa këtu do kemi pra H, çdo zgjidhje e bëjmë me ngjyrë jeshile, dhe këtu gjithashtu do kemi një H2. Besoj se është e qartë. Te ky buton, një element, gjithashtu kemi një element buton, në këtë element buton, po, në këtë element buton, është dhënë tipi i ti që është tag button, on click, që është një veti, është një event, on click. Në këtë event është zbatuar një metodë JavaScript, document.getElementById. Dhe ID-ja është një identifikator që realizohet në rastin tonë nëpërmjet klasës ID. Të gjithë selektorët ID, pra në rastin tonë ne kemi vetëm një element të përcaktuar, kemi vetëm një ID të përcaktuar kryesisht në stilimin e brendshëm, këtu do kemi pikërisht parag. Parag. Ky selektor përzihet elementin i cili do stilohet në këtë mënyrë dhe luan rol dyfish, edhe stilon, por njëkohësisht edhe identifikon një element të caktuar. Pik ina HTML barazi me mesatare, fjala mesatare e pasuar me dy klapa rrethore nga pas, kjo na tregon një funksion. Kliko dhe llogarit mesatare në button. Me një, neve në vetën në mendje që funksionet që do jenë funksionet të JavaScript thirën në përmjet një eventi duke klikuar në një buton. Ndërsa blokun JavaScript, pra funksionin brenda scriptit të bloku JavaScript, po e lëmë pa plotësuar sepse është pjesë e pyetjes e pikës C. Pika B tregon metodën e stilimit dhe kuptimin e efektin e stilit mbi elementin paragraf. Si që shpjeguam dhe pak më sipër, atëherë, me qënë se kemi një, kemi shenjën thurje, shenja thurje vendoset vetëm në stilimin e brendshëm në mjetë style hapës dhe style mbyllës në head section të dokumentet e të mële. Pra metoda e stilimin mbi elementin paragraf, mbi elementin paragraf, dhe ku është zbatuar ky selektor ID? Shohim që ky selektor ID është zbatuar pikërisht tek elementi paragrafi, ku e kemi elementin ton paragraf. Ky element paragraf është bosh, sepse do përmbajtja e tij do shtohet nëpërmjet bllokut të kodeve JavaScript, pra nëpërmjet scriptit dhe është identifikuar me elementin parag. Me ID, me selektorin ID barazë me parak. Dhe me qënë se kjo selektor ID është shprehur dhe në stilimin e brendshëm, sepse kemi shenjën thurje, atëherë mund të themi që mbi elementin paragraf, ne kemi me thotë stilimit të brendshme. Pra, mund të shkruanim që mbi elementin paragraf ose mund të thoshim direkt me qënë se më shkruajmë njëtë atë gjara metod e brendshme
e stilimit, metodë e brendshme e stilimit, internal style sheet. Mund ta bënim dhe në style sheet. Internal style sheet. Pra, kjo është mund të thoshim për përgjigjen, përsa I përket metodës stilimit, kuptimin dhe efektin e stileve. Atëherë, kuptimi dhe efekti I stileve, stilimi, mënyra e stilimit, stilimi, pa e bëja dy pika, stilimi, kemi atributi, kemi sfond me ngjyrë të zezë, background, më thënë, ka kuptimin e sfondit, unë bëj direkt përkthimin, për arsye vendi, sfond me ngjyrë të zezë, sfond me ngjyrë të zezë, presje, kemi ngjyrë shkrimi jeshile hapur, pra color light green, color light green, ngjyrë shkrimi jeshile hapur, mund thoshim. Jeshile hapur. Ngjyrë shkrimi jeshile e hapur, masi shkrimi 1.8m, masi relative. Madhësi relative të shkrimit. E barabart me 1.8m. Presje. Kemi pozicionim shkrimin në qendër. Në qendër kemi gjerësi elementi prej 50%, width 50%, gjerësi e elementi prej 50% dhe hapsira boshe rreth elementit ku nuk ndryn asnjë element tjetër, margin dhe hapësira boshe rreth e qark elementit auto. Këto janë paka shumë sqarimi I stileve dhe çfarë efekti kanë ato tek elementi ynë, metodën e stilimit dhe çfarë Paka shumë, është bërë dhe pika B, jo paka shumë, po është bërë në mënyrë të plot, me të gjithë përshkrimin e dur, kalojmë pikërisht e pika C, zhvilloni kodin e vendin mboshtë dhe në dokumentin e të mële për funksionin mesatare, në mënyrë të tilë, që a I të kësirë rezultatin e barabart me 9. Tregoni se në cilin element del kjo rezultat, ne përjapim po, ne mund të bënim që tani pikërisht këtë rezultat do të rregojmë një element ku shfaqet ky rezultat, elementi ku shfaqet ky rezultat e tham dhe pak më parë do jetë pikërisht elementi bosh pa përmbajtje, sepse përmbajtja e tij do shohet nëpërmjet skriptit. Atë elementi do shtohet mesatar, domethënë rezultati, mund të shkruani rezultati do të shfaqet në rezultatet do të shfaqet në elementin paragraf në elementin paragraf me ID
barazi me parak. Pran elementin me ID barazi me parak. Sepse nëpërmjet metodës JavaScript neve pikërisht e përzgjedhim atë e gjejm dhe identifikojm atë element me këtë ID të caktuar. Atëherë e formatojm përgjigjen e sakt dhe kjo është përgjigja e sakt. Duhet theksuar që ne po bëjmë edhe shpjegim, por njëkohësisht ne edhe koha që po mbasim është sepse po mbasim pikërisht me formatimin dhe me shpjegimin. Por koha në të vërtetë e plotësimit të këtij ushtrimi nuk është më e gjatë se ç'po harxojmë ne tani. Kalojmë te skripti. Zhvilloni kodin në vendin bosh dhe në dokumentet e mëlla, pikërisht ky vendin bosh. Për funksionin mesatare, në mënyrë të tillë që të kthejë rezultatin e barabartë me 9. Atëherë rezultati do të shfaqet në elementin paragraf që neve sapo e tham, sapo e shpjeguam. Ky është një funksion që kthen vlerë. Kemi tre parametra x1, x2, x3 dhe kjo është një funksion me parametra. E zhvillojmë këtë funksion. Kjo është pjesa më e vështirë e këtij testi, pra zhvillimi i një funksioni në JavaScript dhe zgjuarësia e një nxënësi pikërisht këtu do të duke. Atëherë deklarojmë një variabla, të gjitha variablat në JavaScript deklarohen me fjalën kyçe var. Atëherë var do thoshim x1, mund të shkruanim x1 presje, x2 presje, x3 pik presje. Kemi të bëjmë një statement, një deklarim. Pasi kemi deklaruar këto tre variabla, ne do deklarojmë dhe një variabël tjetër. Var mes që ka kuptimin e fjalës mesatare. Vet mesatarja do të jetë e barabart me mes, mund të bëja logaritën dhe më sipër, mes do të ishte e barabart me bledhjen e tre vlerave pjestin për tre. Duke përdor operatorat aritmetik x1 plus x2 plus x3, e mbyllim pikërisht këtë gjë, e gjitha kjo pjestin për tre. Edhe këtë pa tjetër që do të stiluar në mënyrë që përgjigjet të sakt, pikë presje përsëri, dhe ne kemi një funksion që kthen vlerë, meqense kemi një funksion që kthen vlerë, ne kemi kryer llogaritjen, kemi deklaruar variablat x1, x2, x3, kemi deklaruar variablin mesatare, kemi kryer llogaritjen dhe do kthejmë pikërisht të vlerë. Kjo realizohet me urdhën return mes. Pikë presje dhe në këtë rast themi se e kemi zgjidhur pak a shumë këtë funksion. Return me të vogël, e mori parësit programit, ma që dham space, po return mes, është zhvilluar këj funksion, këj funksion do të thirret në përmjet metodës kërë ndodhë një ngjarje, pra document.getElementById, tek veti on click e butonit, on click ne kemi pikërisht metodën thirrëse. Document.getElementById është identifikuar elementi dhe këtu është pikërisht emri i funksionit. Nuk ka rëndësi se si e zhvillojmë neve funksionin. Funksioni ka një detyrë të caktuar, e rëndësishme është që ai të thirret. Dhe ky është një funksion me parametra, funksion llogaritës. Atëherë një diçka kemi harruar këtu, sepse funksioni është ndërtuar mjaft mirë, por ne na kërkohet rezultati i barabart me 9. Meqense na kërkohet rezultati i barabart me 9, ne shumë bukur, do të japim vlera, do të japim tre vlera variablave. X1 do të japim vlerën 8. X2 do të japim vlerën 9 dhe X3 do të japim vlerën 10. Sepse 8 dhe 9 dhe 10 pjesën për 3, mesatarja e tre këtyre vlerave mes aritmetikës do dalë pikërisht 9. Atëherë e barabart me 10. Besoj se tani është më së sakt ushtrimi, e ndërtuam në logjik dhe pastaj meqense ushtrimi kërkonte që rezultati na kthehej 9, do të kemi parasysh edhe vlerat. Atëherë, për të treguar vërtetësinë e këtij ushtrimi, po edhe të ushtrimit më sipër, e kopjoj të gjithë këtë kod, CTRLC, shkoj pikërisht në w3schools.com, platforma e webit, shkolla e webit, w3schools.com, dhe në një editor të caktuar, që është editori Write Your Thesis, për shembull kemi gjuhën HTML dhe Language for Building Web Pages,
kemi dy opcione, learn HTML, HTML reference. Por, në kranë e gjatë kemi dhe HTML example, ku kemi editorin try it yourself. Po të klikojmë këtu, të dalim pikërisht në këtë editor të try it yourself. Pra e kopjojmë kodin në crown e majt, në try it yourself, ctrlv. Ky duhet kodi dhe ekzekutojmë dhe shikojmë përfundimin. Run. Atëherë, ky do jetë përfundimi i faqes, kemi butonin kliko dhe logarit. Po të klikojte kliko dhe logarit, do dalë rezultatin 9. Funksionon më së miri, pra kjo do jetë faqa me këtë mënyrë stilimi, një titull kryesor, butoni, dhe brenda dy vijave horizontale kemi rezultatin në shfaqet pikërish në këtë element para ke i stiluar si pas stilive që neve përshkruam. Beso se është e qartë, ky është edhe ushtrimi i dytë, kështu mund provohesh edhe kodi për ushtrimin e parë, dhe rezultatet sigurisht që të ishe i sakt. Kalojmë tani në pyetjen e para fundit. Tregoni dallimin ndërmjet një web page dhe një website. Trego vizatë strukturën në një website. I zhvillojni pas fletës, ne kemi zhvilluar pak më poshtë. Atëherë, po, kalojmë qik më poshtë. Po, zhvillimi pyetjes 8. Këtu është bërë për mos humbje kohë, është zhvilluar pyetja pak më poshtë. Një web page është një faqe interneti, ndërsa një website është bashkësia e faqeve ose web page-eve të lidhura me linke me njëra tjetrën. Çdo website kërkohet me adresën e vet URL. Për shembull, https://www.altininfotech.com, kjo është një adresë URL, apo https://www.2.2/, pra https://www.w3schools.com. E shumë të përmendim mjaft adresa URL. Kjo është skema një web, kjo një website në strukturë, në krye fare ndodhet pikërisht homepage, neve kur thrasim një website e thrasim pikërisht homepage-in e saj, faqen kryesore, pra faqja kryesore si hiret me adresën URL. Të gjitha të tjera pastaj, ne kemi nën faqe, të tjera dhe këto mund të jenë të lidhura me faqet e tjera. Web page, se cilën ato janë nën faqe. Çdo nën faqe mund të ketë nën faqe të tjera dhe kështu na krijohet e gjithë website-i. Dallimi kryesor është një website dhe një web page. Website-i është bashkësi faqes së lidhur me njëra tjetrën, ndërsa web page-i është një faqe e vetme interneti. Këto përfaqësojnë linke. Kjo është pak a shumë paraqitja në strukturë e një website-i për të dhënë idenë dhe kalojmë pikërisht te pyetja e fundit, që është dhe pyetja 9. Jepni për kufizimin e një algoritmi. Pyetja e fundit ka të bëj pikërisht me tematikën algoritmik dhe programim, e do të japim përgjigjen të përmbledhur me një fjali të vetme, dhe shkruajmë pra një algoritm është një varg instruksionesh është një varg instruksionesh të qarta që zbatohen hap pas hapi në një kohë të fundme në një kohë të fundme për të marrë në një kohë të fundme për të marrë një rezultat të mundshëm për të marrë një rezultat të mundshëm për të dhënat të lishme. Të lishme gjatë zgjidhjes së një problemi. Besoj se gjatë zgjidhjes së një problemi. Pra një algoritm është një varg instruksionesh të qarta,
që zbatohen hapasapi në një kohë të fundme për të marrë një rezultat të mundshëm për të dhënë atë ligjme gjatë zgjidhjes së një problemi. Ky është kuptimi plot bile. Pra një algoritëm duhet të jetë i fundëm, instruksionet që zbatohen duhet të zbatohen hapasapi në një kohë të fundme për të dhënë atë ligjme. Dhe për çana don algoritmat, ky bloku instruksioneve, pra vargu instruksioneve të qarta, na ndihmojnë për zgjidhjen e një problemi të caktuar. Vetëm se këto duhet zbatuar në një kohë të fundme. Një kohësisht për kufizim dhe nga ky për kufizim ne ndjerim vetë disa përfundime. Dhe me këtë pyetje ne kemi përfunduar të testa dashur miq, besoj se ju ka vlerësuar. Është një test pak i ngarkuar, po pasi përfshin të njohurit nga dy tematikat, nga tematikat më kryesore që janë programimi në web dhe nga tematika algoritmik dhe programim. Besoj se ju ka vlerësuar dhe miru takofshim në mësimet e tjera dhe në testet e tjera.